Cause I'm lost in the way you feel, yeah. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. Ti e morë veshin e po flasim për plazhin. Donam për a jemi gati për verën, për plazhin, për këto. Un jam fiks për plazhin njëherë. I qas tulat në mënyrë më perfekte të mundshme. A zot. Edhe i ke tulat seksi, jo kështu. Po njëherë tulat e mia kanë bo kërdin all over. Po s'kam amisë me kon e trosh originale. Me qënë është noshë, se me thonë... Qyre njëre... Ose me qënë e trashë. Shumë vëqë pak të erëbën, se ti vëqë laka-laka ki qënë. A, ma, u shota njëre. Laka-laka-laka. A, di sa njëre në Kosovë të nga këqyrë këto? A, edhe? Jo. 2 milion. Shumë. Ta shi që do me thonë kjo i bjanë që na i thuna fenës të kolme, po, e trashë. Okej, asona që është bula fiqë që është shumë, i thona mbi peshë. Gjo, po, se këta dohën këte nga veriu i Shqipëris, që i bi Shqipëria mesme nga juve, në më dhënë këta kanë një shpreje që thonë, më mirë kocka me ulpise sa mish me ungi. Po shte thash, po shte a thash tynë, ma mirë ashtë, jo, nuk është mirë ashtë e lëkur, ma mirë është tullë e ungi. A, bravo. Okej, piti. Mirë. Si? Ashtë shumë e nëzeshme. Lori Alban se e bërë e qefin Meridianit. Po, Meridiani... Edhe pak betës tëmë. Kur do e lezojnë atë... Ty e ki kurisht e Ervinit. Unë vini sot më ftoj për këtu në emision. Dhe unë dje rastisht në internet, sincerisht, kush dojë mund t'ja apta lezojnë, po lezojnë një studim që është bërë një universitetet më të mira në Turqit mjekësis. Turqia sot, do më dhëmë për muash, më pëmban rekord në Europë për studime ndërshqit për m janë meshkët më të fortë seksualisht. Më të fortë seksualisht? Dhe që aso të dhejrë më sot, ishte mënduar e kundër ta. Por një studim të i realizuar vitit e fundit në Universitetin Turk mjekësis në Stambol, vërtëtoj të kundër të, ndër Klodi më të athojte se është sportiste. Pasi meshkët më barkë, provojnë më shumë hormone se meshkët që janë më fit. Dhe këtë e kanë zirë në përfundim një doktor me barkë. Ta shumë nuk e ti më tuash që kanë shkuar në Albana, por ti... A i që kanë zirë përfundimin e studimin të patrë. Prej, digjohë e studimin të një. Kjo është dhe... Digjohë se po nga pëlqenë. Dhe urdojë, ja, ja, meshkët më barkë. Jo më thjeshtë... Të shkujmë kërëzitetit a provosh njërë se si djetë asë njërë. Që të themë, unë shkërëtë? A, është e vërtet kjo? O, meri gjatë. Që unë për vetë e quaj më të vërtet. Pranuar një gjë. Kam zirë dy foto. Një fotograf para shumë kohë është për të deklaruar këtë fazën e ndryshimi. Ndryshimi në 2017. Që doja të bëja, këtë fazën e ndryshimi. Dhe ishte fotografia ku kisha muskujt e barkut në duke, pra super fit, super në form. Dhe foton ku isha pa pik muskuli dhe me bark. Të gjitha gocat që... Që me barti? Po, me shumë barti. Ka qënë qik mbi peshë. Dhe të gjitha gocat që kishin komentuar, letë themi jo të gjitha, po 80%, preferonin foton me barti. Ta kam bërë qefin, Arion. Jo. Ka marrë me qindra mesaje që më thoshin, përse duhet të dopsohesh ne femrat, pra unë, vajza që shkruan dhe në atë rast ose të tjerat, pëlqej me shkujt me barti. Po ti, Arion, ku jeni më të fuqishëm seksualisht juve, ku keni qënë? Nuk mendoj se këto loj ndryshimesh që kemi pas ne mund të cilësojnë, nuk mund të... Qiko, unë kam pas luatje të vogla në pesh, në thonjza, nuk kam qënë kur obez. Ndo është ta mendoj që... Qisa seksi është kjo këtu? Nuk e di, ka dhe zë. Shonë sa shionaj, dhe në maksimum ushimi. Ju thonë ani me racion. Imaginojnë kërëvatja. Imaginojnë që të bërë gjithë gjë me racion dhe me kursim. Se të drejtëm tu në panel nuk pash asë njëra nga ne, bajzat nuk kishte me dieta apo me racione, ishim të tëra kështu. Gjitha thoni mundenit kemi kujdes për dieta, po flasim për meshkujt. Jo, jo, Albana. Vazhdojnë e këthen të femra. Albana, jo, unë nuk kam qënë kur obez. A i mashkull në fotografi është obez. Obeziteti njët është sëmundje. Që që të bëjmë dalimin. Meshkujt që janë obez, janë sëmur. Dhe nuk mund të themi që një njeri që ka bark Albanë, dajmë, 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 dajmë
Shëfucët nuk i keme lidhse, po ti kesh me lidhse, provo. Po jo me me sot çule lodh. Jo, çado do të demonstroj që un mundunë ti di këto. Unë e di çfarë mendoj, mendoj. Do të para një viti kam bërë një djalë. Kështu që tani çfarë të them? Pse kjo është ti e bën djalë? Ja, kështu që me me çm gafon. Me i tamam. Ja lidhje se i bëri ti djalin, ja e bëra unë gatë për shembull edhe. Jo, jo, do të motivimi dhe. Po, jo, e kam fjalën që mund të ulen ti lidh kputcën. Po, ti më pikon, ta bësh të emër në një djalë. Unë doja të thoj diçka. Unë doja të thoj që çdo 3 herë në ditë kurse ajo gjë që tu do të bëj potenca s'ka të bëjë fort me gjëra. Unë mendoj tani ta hapim. Okej, mos e provokoj bash. Jo, kam një orë që dua të bëj atë mendoj. Ne djalin po thoshte tjetër gjë, po thoshte që këta çunat me mull, këta, ku diun, çlirojnë, jo, po çlirojnë hormone, jo kanë dhe për sukses, çlirojnë hormone më shumë. Alban, të ndajmë se këtë donde të thoshte, më falë që po flasë për ty, të ndajmë njerëzit obez nga meshkuj që kam bark. Kjo është një gjë totalisht ndryshe. Ka dhe bark Marion. Jo, da një vide të dojë është. Obezi është të studimeve, thua që edhe meshkuj që kanë shumë qime, lëshoj më shumë hormone, përshë janë më shumë... Kjo vlen dhe për femrat. Tani, që keni për të thënë? Do më thënë këtu, ka përfundime e përfundime. Albana, si të përqenë të? Mua më përqenë të qatë. I depiluar dhe pa barkë, mundësisht. Kjo, ndër e beqare. Kjo është e shihet, të shihet konvencionale që janë bërë kështu, do më dhënë, janë... Po s'ka, se egzistojnë këto, Alban. Kjo është ajo qëfar... Kjo është ajo qëfar është reklam. Është edhe qështë kulturore, jemi në 2018-ën, dhe kultura e bukuris në 2018-ën është shumë e shtyrë nga Instagrami, Facebooku, pamjet e bukura dhe të trukuara, mos të arrojmë që shumica e modeleve të modës, e modeleve dhe të fitnessit, preken nga Photoshopi ose preken nga njerës të saktuar, të cilët duan të nxjerrin një masë perfekte dhe të shesin një produkt të caktuar. Masa këtë gjë, asë nuk do të amendoj, dhe aron që është kështu. Ndërkohë që po të shkosh në ndër vite, në pas në ko, ti kupton që ka pas bukurirat të ndryshme, ka qënë periuda kur femra du t'ishte e kolme, unë baj mëndë kur kam qënë i vogël, gjyshi im thoshte, ishte gjitha o femër me zi fute një shpite dera. Du me thënë, e kupton, koncepti femërës, ishte i kolë një gëse, se mbarte, kur ti ishte 7 zënë, do ti ishte... Ishte një femër e shëndesme që mund bënde shumë fëmijë. E në shkohë drejtë, disi toshin? Se po të them dialek, kukut po asë nana këtësia pas ke marrë këtësime pa thanë tel. Thame të marrume. Se që këshu lidhe, i femër e dobës, ishte e mirë shqyre. Ishte makineri lindje. Ishte e mbushur dhe e gjatë. Debora, ti, si kërkon meshkujt në jetën tënde? Si ke kërkuar se... Unë i dua të shëndecëm dhe t'jenë energjik në gjitha aktivitetin ditort, i dua që t'bëjnë sport, dhe sportin t'a duan, sepse unë jam, që nuk do mundesh atë t'isha do t'me një njëri, që nuk do kupton të edhe pasionin tim që unë kam për sportin, dhe stilin tim tjetër, sepse realisht është një stil jetë. A i mund t'a kupton dhe pas të vjenë mbrapa, për shumë? Jo, sepse shumë e shkri nuk e konceptojnë do të që një njëri mund të ri 2 orë në palesë, ose do preferon të më shumë bënd të një vrap të liqenin orën 10 të darkë, se sa të hanë të një darkë romantike ose të dilte të peperi, që po them një shembull. Kështu që në këtë sens them që është shumë rëndësishme induktimi i kulturës sportive në një shoqëri, si kjo jona që fatkesish nuk e kemi të induktuar. Dhe në qofë se në duham të induktojmë një kulturë sportive, i fillon edukimi që kur je fëmijë. Nuk mund të ndryshoj mentalitetin e... Një... Ku i keni gjedhur të fotë, po vetëm... Ne gjithmonë e më shumë rrethojmë nga njerëz të kompleksuar, sepse ne nuk i vurëm fare rëndësi kësaj pjesës, ne rrethojmë nga njerëz të kompleksuar që fshihen, ose që në shumicën e rasteve janë të frustruar dhe nuk e pëlqejnë veten e tyre, dhe rrjedhimisht janë të palumtur. Dhe ndonjëherë ndodhet edhe që janë ato që në një farë mënyre nxjerrin atë gjën e keqe para njerëzve që sakrifikojnë, punojnë për të pasur një pamje të bukur apo afër perfekte. Mirë, sot ka dhe teknika, ka dhe teknika shumë të thjeshta, kirurgjia, liposukcioni, trajtime të cilat bëjnë njerëzit për rendimin tim. Për këto gjithë natën. Për rendimin tim, gjë më e rëndësishme është të ndihesh i shëndetshëm, të ndihesh i motivuar, të jesh i lumtur në fund të ditës, ta pranosh veten ashtu si je. Më pëlqen dhe modeli si Meridiani që në një farë mënyrë thotë që unë jam shumë i lumtur, jam shumë i kënaqur. Madje edhe vajza është okay, por rëndësi ka në fund të ditës që ti jesh dhe i shëndetshëm. Sepse Meridiani po të bëj analizat, jam e sigurt që ti është nuk bën sport, po nuk është. Jo, është shumë. Është një vajzë shëndetshme, një vajzë. Është mirë. Ëh?
Ose forma është e mirë. Luma e katërgjë. Dera e nxë. Mos ishte thonë Entela ma. Alban, ne po e lidhim sportin vetëm me aspektin fizik, ndërkohë që për mua aspektin nuk po lidhim me aspektin fizik. Ne po lidhim, se nuk po bëjmë muhabet për sportin në kuptimin e por, duke qenë se po flasim për a jemi gati për verën, në fakt shumë njerëz fillojnë të bëjnë gati për verën, pikërisht në momentin e fundit. Domethënë, fillojnë dhe thonë kam vënë ca kile, duhet të heq këto kile. Ai është një sportist ignorant i cili do të shfrytëzoj periudhën para verës për të ardhur pak më shumë në formë, jo sa i kërkon muskujt e barkut, se një njeri e di shumë mirë që nuk mund të humbësh 20 kile për një muaj. Si thot Albana, nuk është e shëndetshme. Kjo nuk është e shëndetshme të vish të futesh palestër intensiv ashtu. Ndonë që për një muaj njerëzit duan të kenë ndryshime dhe në fakt shohin shumë ndryshime. Edhe unë isha në palestër sepse trupi i tyre nuk ka bërë asnjë gjë dhe në atë një muaj ajo e bombardon veten me dieta, me palestër, me vrap. Po pra, konsumon shumë ujë dhe reagon direkt. Po mirë, pra, nuk është e shëndetshme kjo, sepse shkon dot për shkarsën, në radhë parë një skandë kokë, është vërtet kjo gjë. Ne cilën e mbyllëm pjesën e parë neve që domethën ky miti që e tha Ervini, domthonjë që kur tani në plazh tha unë dua të shikoj në plazh gjithë secili për të marrë diellin, për të marrë detin, për të marrë jodin, nuk e di se çfarë do të bëjë. Po më vonë se kur, edhe atë një muaj një njeri, unë jam vlerësoj që ai merr një statistikë. Nuk vjen plazh për të bërë çefin e tyre, po vjen plazh për të bukur. Jo, detin e shijon njësoj si person me abdominali, si person me bark. Ashtu mendoj edhe unë, por shumë futen në stres se do vjen atje dhe do duket kjo po i shkon. Sepse shumë të ri e ka ngritur vetbesi mën e tyre e kanë bazuar vetëm në aspektin fizik. Ndërkohë që mendoj që për brezin e ri, vetbesimi duhet ngrihet mbi bazat një shkollimi të mirë, një edukate familjare të mirë dhe e fundit. Në fundit fare është gjokim tjetër, sot po flasim për sportin. O Debora, njerëzit që bëjnë sport, njerëzit që bëjnë sport nuk janë me dojë mos budallën, sepse të shkretët futbollist 20 vite, 30 vite, 30 vite janë gjuar sportistë. Nuk ka më asgjë që vjen. Sot po flasim për sport. Ata që bëjnë sport, lutem, se ti je sportiste, ata që bëjnë sport dhe sot po flasim për sportin. Nuk do të thotë që janë njerëz që nuk e kanë një botë kuptim të formuar. Nuk do të thotë një person që i cili bën vrap, nuk ka lexuar një libër ose nuk është i shkolluar. Në një të pamend. Po kjo është diçka tjetër. Po është diskutim tjetër. Sigurisht që të lexosh. Më kam ide, ka një pyetje me Meridiani për Vinin. Para 2-3 javësh ka pasur një bashkëshort në ish futbollisti, Erna Sulejmani këtu. Çfarë mendim kishte për futbollistat? Në anën seksuale. Para 2-3 javësh, po di gjë tjetër. Çfarë kuptimi shpendim kishte? Nuk janë, gratë të tyre nuk janë të kënaqura seksualisht. Po ja, ato janë trupa fit, janë trupa që trajnojnë rreth 2 orë në ditë, sistematikisht dhe rregullisht. Po me vetësimin e lagja kanë ata dhe të gjithë vëmendjen e kanë tek vetja e tyre. Moraj ai ja. Ja më ajo se se kisha atë, nuk e kisha. Ajo që unë doja të përcillja isha që nuk mund të themi Meridian që futbollistët nuk dinë të bëjnë dashuri me partneret e tyre dhe ato janë pak kënaqura. Se ti ke një studim Meridian, ke një studim të bërë, të publikuar, një mikrostudim, një kërkim që ka bërë Anabel së fundmi dhe kishte kërkuar vajzave që të tregonin vajzave atyre që e ndjekin, të tregonin, të lutem të mbaroj, të lutem Meridian. I kishte kërkuar, ju lutem, më tregoni se sa të kënaqura jeni seksualisht nga partneri juaj. Kishte me 10 mesazhe që nuk ishin të kënaqura, po kjo nuk bën mesatare. Sikurse nuk bën mesatare ajo zonja, e cila nuk ishte kënaqur në një mashkull që mund të kishte një disfunksion, që mund të kishte një disfunksion ai personalisht. Disa apo Jorvin. Ajo nuk është matë sa i studimi fare. Ajo ka influencën e saj. Puna është që kjo lidhet me vetin imazhin që njeriu ka, sa më egoiste jetë. Tani ke futbollistë kombëtarë që kanë rrafshuar gjysmën e Tiranës, tani po ata pse si marrim si shembull? Në çfarë kuptimi? Si kanë rrafshuar çfarë? Në sensi pozitiv të fjalës. Dgjoj. Jo më po thosha një gjë tjetër, Debora. Me që ashtu, tani kultura e sportit e tjerë e tjerë. Po prap, kemi trupat bukur, do më thënë, meshkuj apo femra, nuk ka rëndësi, të cilët vete dhe i shikon qëfar është jeta e tyre në plajsh. Në shezlong, në det, në bar, në shkuma party, foto, gjëra të tilla. Domethënë, vanitet vetëm për atë çfarë do të kenë në Instagram. Dhe 15 ditë që ti i ke apo sa rrin atje nuk ka rëndësi që ti i ke në shezlong, shtrir. Kjo është jeta e plazhit që bëjnë ata. Po mundosh atë toja që ma keq kuptoj dhe Arioni, është po marr për shembull një personal se nuk dua të bëj të gjithë ditur edhe të flas për gjithsoj. Unë personalisht
në rast se kam 2 kile më shumë, 2 kile më pak para verës, edhe pse ka bëj sport çdo ditë, mund të kem dhe celulit, nuk është se ma tund mua vetë besimin që kam unë për veten time. Sepse e kam ngritur vetë besimin mbi baza të tjera. Dhe ky është problemi se po japim shembullin për goca 13-14 vjeç. Ose të thotë tjetër, Debora, një sekond. Debora, ne po flasim për vetë besimin, po flasim për vetë besimin. Dëgjoj, shumë puna vetë besimin. Alo, jam gjithkohë duke thënë këtë gjë që bëhemi gati për ndëjtur shtrirë në shezlon. Për t'ja tërgu tjerë. Kjo është e gjitha. Dhe ti shkon atje dhe në fakt ke jetën më sedentare që mund të ndodhi. Por të gjithë rrim shtrirë. Kush rri shtrirë dhe nuk ka bark, kush rri shtrirë dhe ka bark. Jo, po thot diçka tjetër. Atëherë, po thot gjithë kjo palestër, gjithë kjo intensitet jetë ngriu. Shko bëj këtë bëj atë në fund. Shkon tek atë. Më lejo ta mbaroj, të lutem. Është kënaqësi personale. Shkon aty dhe gjithçka bën është në fakt, tu atërgosh të tjerëve. Po që të keqe ka së në isi. Po që të keqe ka, më falë se nuk duat të mbroj. Jo, nuk ka të keqe, po mungona një aspekti personimi. Po që të keqe ka, shumë për pasu një kushtë të bukur. Mungona një aspekti personimi. Po që të keqe ka, ne vishemi dhe për të dukur, si ku se qethemi dhe për të dukur, dhe do njerë dhe shkollimin e bëjmë për të dukur. Si që do njerë dhe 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 njerë është shumë normale që në fund-fundit një njeri që ka bërë një investim caktuar të trupi vet, ka dëshirë ta tregojë këtë pjesë. Dhe në fund-fundit nuk ka ndonjë gjë, siç një njeri tjetër që është shumë i shkolluar dhe mund të ketë mbaruar doktoraturën masterfet vazhdimisht vetëm për atë pjesë, sepse të gjithë duan të flasin për asetet e tyre dhe të nxjerrin në papikat e tyre të forta. Kjo është normale te ne. Nuk po gjykohet kush nuk e ka dhe kush nuk e thot të. I dëmton. Kush nuk e do të bukurën në fundit. Dgjoj, të gjithë ne ndjejmë në një farë mënyrë pushtetin tonë dhe dim ku i kemi armët tona më të forta. Disa mund të kenë tek një komunikim i mirë, disa mund të ketë një energji super solare, disa njerëz mund të kenë tek vetëm tek fiziku. Nuk janë të gjithë njerëzit të prerë njësoj. Prandaj jemi të bukur sepse na vën kjo është diferenca. Shumë e pasur. Unë e ka vetëm diçka që gjë më e rëndësishme është të jemi të lumtur. Gjë më e rëndësishme është të jemi të plotësuar. Vlerësojmë atë që kemi me bark, pa bark, me kile, pa kile. Sonte nga ekrani. Për këtë jam duke folur. Gjë më e rëndësishme për të është të jetë në radhë të parë e lumtur dhe jemi plotësisht dakord. Në radhë të dytë, shembuj që shikon janë ato që servien pikërisht në ato dresh rjetër sociale që në fakt i kanë deformuar në vetbesimin e tyre. Kriza më e madhe në atë moshë, sidomos është identiteti. Atër identiteti i tyre, cili është në rastin çfarë shikojnë çdo ditë dhe çfarë nejë. Unë mendoj që ky është një trend. Unë mendoj që ky trend është shumë pozitiv, se nuk do të krijohen nga ty. Unë përpiqem të jem shembull pozitiv me çfarë ka potenciale mundësi. Jam njëri me një defekte. Dhe nuk do të thashë edhe më parë, mendimi im është që secili nga ne sigurisht që ka trysni të jashtme, por zgjedh ai vet ku të bazohet dhe çfarë të shoh. Un pëlqej njerëzit që kanë një dëshirë për të mbajtur në formë dhe në rastin konkret vajza që ti ke në krah 70% 80% të kohës së saj në plazh unë kam parë, kam rastisur, e kalon në det duke notuar. Se ka qenë dhe notare. Po. Kjo do të thotë që ka pasionin e saj, kjo do të thotë që nuk po shijon plazhin, po shijon det. U, ja na kujtove tani. Ai bën 1 minutë na kujtoi. Sa pompa mund të bësh? 50. 50? Ai bën 50 jo. E kemi kohë televizive të bësh 10. 50 jo. 10 po. Hajde. 10. 20 do të bësh për Arionin. 50 jo, si bën 50. 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Do të vazhdoj. Jo. Ti Arion si je me pompat? Unë bëj një më shumë. Një më shumë. Hajde. 21? 21, hajde. Një, dë, tre, katër, pes. A mund t'i ulesh pak pipër? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jo, prit. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Do të thosha që ne i bëjmë pompat me mend. 1, 2, 3. E kemi më kollaj.
Pastaj bëjmë dhe stretching, stretching, o, në shlironi. Ajdo, vërdisha kave, ne jemi duke fokusuar e vetëm si sport, palestra. Ndërkoj që Klodi më thotë shumë mirë që palestra per se nuk është sport. Për mua, personalisht. Sport janë sportet kolektive, janë volejbol, basketbol, mund të bësh nog, mund të bësh tenis, mund të bësh hiking. Pse po i adresojmë gjithë njerëzit drejt palestrës? Sepse është më komode. Nuk është më komode. Bëjë foto. Një nga projektet që unë po punoj aktualisht, është hapja e 62 palestrave të shkollave Tiranës, pas orarit mësimor për komunitetin. Kemi fatin që një nga këto palestra të ka marrë një nga figurat e sportit. Si Klodi. Si Klodi, që pas orarit mësimor, palestra do të jetë hapur për gjithë ato fëmijë që duan të bëjnë atletik, palestra të shkollave 9-vjeçare dhe gjimnastët në territorin e Tiranës. Klodi ka bërë një grup, po thith fëmijë të merren me sport, po masivizon sportin atletik, basketbol, ping-pong. Këto janë sporte, tani janë duke futur edhe gjutë huaj aty. 13 vjeç është kom palestrë për vite. Pse? Pse? Debora, ka interes nga nxënësit? Është e papar, e pa kemi hapur deri tani 5, kemi naguar 5 shkolla. Nëse fëmijët i çon se s'kan dhe ku luajnë në burg. E shikojnë dhe si loj. Edukohen, është si edukohen për një luajturi. Është investimi më i mirë që mund bëhet, prandaj ne kemi marrë me një interesim shumë të madh këtë projekt, edhe jam shumë e sigurt që Klodi do bëjë më të mirën e mundshme, sepse duhen figura të tilla që sportin e duan, që duan ta promovojnë dhe duan të japin rëndësinë e duhur në shoqëri. Kjo është absolutisht e vërtet. Mirë, gjithsesi, dua të kaloj edhe njëherë në publicitet për t'u rikthyer në pjesën e 4, se humbëm dhe numërimin. Numëruam pompat, humbëm numërimin e pjesëve të emisionit. Në pjesën e 4 të emisionit, po dua të flasim çik edhe për këtë, se prandaj po e lëm për pjesën tjetër, këtë të domon çfarë bëjmë kur vemi në plazh. Shumë jemi, ku diun, në për resorte, të tjerë janë në plazhet këtu në Shqipëri. Dhe kur janë aty janë vetëm në det. Nuk e dinë që ka dhe bukuri tjera që mund t'i djegim dhe mund t'i shohim, domethënë gjatë kohës që ne jemi me pushime. Që edhe kjo është një formë aktiviteti që në fakt na bën shumë mirë, na bën shumë mirë në të gjitha drejtimet. Publicitet, rikthehemi pas pak.